Mendoj që moti kohës u konë një finale ma e barabart, për shkak se Arsenali pas shumë vite u mrriu me fitu edhe titullin kampion të Premier Ligës, ndërsa Parisi po e dëshmon që nuk e ka fitu vitin e kalum rastisht finalen e Champions League-s. Loja mendoj që është 50-50, po unë si fans jam fans i Bayernit edhe dëshira ime kishte qenë me fitu Arsenali, për shkak se Parisi na ka mrri me na eliminu, amo loja është 50-50, po mendoj që Arsenali fiton me rezultat 2-1. Unë e valloj ma shumë për Parisin, Pse për Parisin? Se është e lun lojën që luhet, që është thëmë shqip. Dhe më thonë ta sill topin. Me një fjalë. Çfarë rezultati mendoni që fiton? 2-3-0 është lirë Parisi. Besoj që Parisi e merr dhe kësaj here. Pse? Se ka lojtar, ka strategji. Çfarë Pa rezultati? Rezultate 3-1. Për mendimin tim, me asnjërin ekip, por triumfon Paris Saint-Germain. Me çfarë rezultati? Me rezultat 2-1.